International Marif School of Kosovo, që dhe kati i dytë. Mirë se vini. Faleminderit shumë për prezent. Jakshab Lara Bey. A u lodhe Shabon, a je mirë? Mirë, faleminderit. Qaq vëlla Shqip, ma vonë folim na. Ndërkohë ti mëson gjuhën. Faleminderit që keni ardhur publik. Para se shkojmë te muzika. Ja, u lodha ta shkabota. Këtë javë ndodhen nëse në Kosovë? Jo, si zakonisht këtë Kosova në gjumë. Ne lodhi falenderojmë sponsorët. Prince Cafe e kemi, Prince Cafe, 3-in-1, faleminderit Prince Cafe, kompania tjetër e jona vendore që nga vitin 1989 kampion dhe sot kampion në Kosovë dhe në Evropë për prodhim të dyrëve, dritarëve dhe kuzhinëve dhe mobiljeve. Bini, faleminderit shumë Bini. Pit Power, pije energjike, kur do një mundi edhe ma hajë se sa që jeni, si që kesh dhe fizikisht, që janisja, rrimër busha muk i bokshtë të trupi u klarë, përdojnë me mështi me këdhu këta, artisat, let's go! A, me pas për bojt dojt me, për me kun vigilent, në, gjdo moment, s'pe di me këdhu, i shpejt mos me ti kësem, për imaginatën që që përthen, me hypë që ashtë njallë të mos pëtut që bjen, Bit Power për energjin tem. Ka këna me bo? Peqohet një djallë, së kërë kërë kranisi që peqohet bashkë me mu, bravo. Pithë që qifti janë për shamëll, pithët njënëzvet, pithët ati, hao mo martohu e ku ta dim në atje. Thot qyshe tek, thot që une, thot bibi 2-3 shoqe, edhe cilin ma mërë memja që o për ty, për që ta thëmë. Thot jo një 10 i bi. U bo kur pilojmë djallë jam, thot nest i bi. Vjen këtë djallë me 10 qika. Ullën ato qikat atë në dhomë, kërë thëtë, nonë, më shmi ditë, cilën jëmë ka adu? Thëtë që ato të katërën. Po, ku e dite, se si e këshyra më buni nërvëz. Kërkur si do njusët. Falimderit. Ani këto portalet, u martu dora djath e besimdines me dorën e majtë, u martu ogja i këti me dojën e këti, shka boni nusja e Mahmut Feratit, me djallin e Mahmut Feratit, shka boni nusja e shërete, dhe shërete Belul në përmandëshin, shka boni nusja shëretit me djallin e vetë. Shka ko me bo, jenë martu, vetë fjalla për të kalëzër. A di shka, mas mirë privesim direkt ato. Lidhëm me Skype që atë me shëretit, e që shka ko me thirë që tashë në skenë. Jash modesi saj, një zonjë e rëndë, për thamun, se nërsy s'ka qërë sa është qashe butë, që me zërë një saj s'ka këmë punu në radio, gjitho emision me kongë saj e këmë majtë, se edhe ka zonjën e amel dë butë, edhe këmën bukër edhe është njëri mirë, njëri busë qeshur. Zonjë e rëndë e skenës, unë e thiri shërbet, se zdi mi thënë fjallën shëret. Me doar të rukitje, shërete Beluli! Hajde zoj, hajde zoj, që vishë të kesh? A në shërë pëmë kohë i... Që shtë mësë... Me bo me më pa Luli! Shërete me Luli! Pak ma të forta bre se e kemi loqë, me bo me më i Luli, kuku! Shërete! Falim dhe e qërë dhe bjëm roma urda shërët, që kjo është shërëti? Nisë telegraf shërëta në ski, nej thika, nej sanë, burak apë marrë me veti, mojshë për para burak? S'kam gje, pas e kështë marrë, për s'kam kumë. Shumë bukër për tërej mikrofoni shërët. Po, va. Hëj pa hi jede, kajtë jetër me mikrofon në tuk muë të bo. Po, va. Falim dhe e të lulli në kom shok, ty të kom edhe ma shoqe. Falim dhe e të lo Ju përshëndes juve gjithëve publikon, se pa publik nuk isha mujt me kënu. A ka me kush që nuk e do shëretin? Burri vetë për dijet. Me kush qëtër? Shëret, hajtë të fejmë ka daldole, shka buni mimoza për Gjakovën? A shpytja kresurë që ju bëjtonve kërkur shpytin. Shka u bo me qatë njusa, o martu që aja qika jote, njusja jote, asu martu.
Në qatë djallin. Në djallin të jam u martu, o besim që shë martu. Edhe shka bëbojnë, po mëndoj, qysh pa kalojnë? Shumë mirë. Qysh pa kalojnë? Shumë mirë po kalojnë. Qysh e ka emni nusi, atë kujtohet, a pithirë? Po, pithirë ka jherë. Leorta. Leorta. Leorta është diskutu shumë, është komentu shumë në për portale, po tash, që ka me bo, asa i kumrohi, se unë të shkretës, që ka me bo, tash, ka orë me një familje që njerëzit plasin, njerëzit në njohin, edhe jo u bo pjesë e familjes tonë, kështu që... Që shumë e shëtë i shëret, kur jo nusja shëretit, jo kjo kështu, për gjë eqë? Valaj, besim, së përdi unë isha, si gjdo vjerë, si gjdo nanë që e marton djallin edhe unë, ishë mirë, ishë kreksi. Aja ka njësë me të bo nërvëz, se nusja bo nërvëz vjerën? Jo. Shërët, këtë thjesht do të bojmë bised, thjesht po vena edhe të shtrëngu, për shemëll, për mu je, për ju dhe matë ndajtë e stradës, edhe si njëri. Falemderit shumë. Për ma thamon e qështot. Falemderit. Edhe me nëjë se të njo dhe kemi najtë shumë dhe kemi punu bashkë shumë. Po tash, për shemëll, une si njëri i pak dhendur, nuk gjelozoj kur. A ka në stradë që të gjelozojnë? Sbesoj. Pse zbeson shret? Ti e një vajzë e besushme? A ka gjelozi në stradë, në përgjësi? Spjegona, qëto se i do këtë interesant publiku? Jo, tash, mua bet, po bojmë edhe hajgare, po pak për një me. Qa ashtu? Publiku e do në veç, ku ke hajgare, ku për një me. E kuptojnë. Gjelozi ka gjdo profesion. Po. Edhe të muzika, po. Mirë po të muzika nuk kanë arsye me gjelozu këngëtartë me zveti, se kjo është një gjoj lindun dhe nuk mundesh me ja marë ose me ja dhonë. Po. Unë fakt për veti, po tham që gjelozoj në i kolegë tem, po e lakmoj herë. Në farë formë e lakmoj? Lakmoj kur bën një këngë të mirë. Po. Një sukses e ka, tham, që shme bo dhe unë e diqka të mirë. Jo me gjelozu pse e ka bo. Aj që punon edhe ka sukses. Po. Edhe në muzikë, se cili e ka vendin e vetë, se cili këngëtari ka veçantite veta që i pëlqen dikuj. Po, pra. Unë nuk më mi pëlqy gjdo kuj. Apo një kolege jaj me mi pëlqy gjdo kuj, s'ka mundësi. Se muzika është si buka, shia, e dikuj është ndryshe. Po. Si kur bukën që që hanë që e shion ndryshe, po ashtu edhe muzika. Dikuj i pëlqen një kong, dikuj një kong tjetër, dikuj një zhanër tjetër. Kështu që nuk ka arsye dhe nuk duhet me gjelozu, duhet me lakmu. Okej, që shmi këshilu në, se onë këmë punu shumë me ju, e di që ka shumë gjelozi dhe asit keqe që me mujtë me ta këputë mikrofonin, me mujtë me ta, po, adin, me t'ja prisë klajenetin, që klajenetisi vi disenu bashën kongë, kësaj, aga me të këtë nëjë. Që shmi këshilu në, jo, ndëgjo, ka momente njerëzit është ta kur s'munden me kontrolu vetën, moment është ta, edhe pse ndo është ta më voneshe që nuk kanë të drejtë, mirë po prapë them se gjdo herë ka gjelozi, gjdo kun, është pa mundun pa pas gjelozi, po të arti nuk duhet me pas gjelozi. Të arti jo, se s'mundesh mi a marë vendin kërkuj. Ka dimenzionet ndryshme në artë. Pa tjetër, edhe në muzikë nuk ka numër një. Ky është numër një, nuk ka numër një. Muzikë nuk ka nishë, ka se cili vendin e vetë. E ma shumë për gjelozojnë këngëtarët femra, apo këngëtarët mashqi? Nuk e di, unë am gjelozojnë ajo se të kursëm. Po shka ka mërmenja, që përshemo mu mashqit, se e garajgji femra s'ka. Po në thasht, se cili fa, se cila rrimi ka ato dë vetat edhe, do me thonë, generata jo, ndoshta. Unë nuk e di, nuk do t'jem shumë modeste dhe të them që s'ka gjelozi ka, për nuk duhet me pasë. Vendoj që nuk është mirë me pasë gjelozi. Se është një gjotë që ta ka dhonë zotë edhe s'mundet me ta morë kërkosh. Po, pra, unë e di kur gjelozën? Kush? Ty. Kush që kush? Shahibe Valbur që përki, mama jeme, bre, mama jeme. Mama thotë sa bukër, thotë si nusja jeme, ka fëty, ka pasë qef nusë dhe të pasë ty. Për një me? Qështu thotë mama? Gjelozon shumë. U besim. Po, nështë ta me spibon edhe ajo një album që tash, Hilmi e Kusori, Mia, live. Jo, sot dhjet nuk është. Nuk është për më që ditë sot. Sot nuk është më që ditë se kush do në kënonë. Po. Nuk ka kriteras, nuk ka cenzurë, kush ka qef, kush ka besa mundësi materiale me. Sot është kogja, besim nuk është edhe letë, mundët me kënonë. Ashtë sa ka sukses, sa janë barë. Që, vishë shëqera, që fa shikimi ka, që këtë butë ka. Ta mon femen, po po dhe, a rajta lej sadak? Që, edhe shëqyrë që jërë vakti shti emisioni mu transmitu, se nga këtë emision normal të jedin që e kena gjirun 2010-in. Po dhe, son të bitran, 2010-in jena.
Që sa mirë shpi kuptojnë. Po që sa re është, 2000 veshin. Sa i poshtë të mirë. Që 2000 veshin, më s'koftën 2000-shin, fill bas luftës. Fill bas luftës, shë. Se shaka bo qyshpi, që këna që di me rinin e shëjtë, shë, sa të bon që tashën 2000-shin? Sa vjeta? Po, 39. Po, besim, për gjësë është me kalëzu, thonë që femnat nuk pyten për vjetë, po pëse mësë me të? Kur jemë në femën t'i e yllë? Sa një ma shërët, 2000-shin jena. Valoj, besim, se di, unë e 56 i kumë ka përci. Qëto që, do më thonë kjo rini që përdo këtë shtyrën e saj shërët, ti përdi ku përdo më dalë. O, përdi mirë. Aj, Luli, tha, burë jëtë, tha, ku përdalë, tha, me grunë, lasi me dalë me kukullë të butikit, kretë plastikë. A ki bo, a s'ki bo... Botoxa, silikona... Po, star, ku marrë në vision tonin që shto pa ke bo. Po ti gjithë pëndrone, pëndrone, normal që du lëpe ta përsërit pytjen. O, besim. Ta dëgjohem tash live. Po jo. Fjallën e ki për intervenime? Po dëjnë. Jo, se s'kisha guxu. Jo, se s'kisha pos qef në ashtar në jërë, se s'ka njëri që është i knaqën perfekt me vetën. Pa pas, diqka me thonë, të kisha pas edhe që to që shtoa, të kisha pas që të hunë pak ma të vogën. Si që ku marë shënë mu, bashkë të huma. Jo! A shi qare shërë t'i ka të vogën? Jo, jo! Jo, ty. Jo, ty, se tash është bo si trend, o bo dhe si virus. Po. Vajzat e reja, nështë apo kanë qef pak. Pak e që kuptime, po lakmojnë, shojnë diqka të bukur, thonjnë hajtë e boj edhe unë. E unë s'kisha gudzu, jo që s'kisha pas qef, po s'kisha gudzu. Se, ishe tut prej? Jo, isha tut që për, nështëta isha mënu mu bo, ma mirë isha bo ma keq. Valla, ma mirë, s'ka ku shkon shre. Jo, jo. Që ha 46 vjeqe që qështë përdokësh. A di pse besim, veç një gjo, i kom rapi shman, që kom bon ftyr, e kom hek një beng, që to e kom pasë në faqe. Bile emisionin e parë, Me ty, kore ke... Atë kujtojë... Djeku ke pas? Që që tu e kun pas? Edhe e takova nga dhënimin... Që se ke marrë me veti, sot? Jo! E për atë arsye po thëmë, për atë arsye po thëmë, e vetë mja u konë kjo që ka njëherë më pengoj, ke sidomos në ekran, dalë ke hije, mu do ke shumë thash, do me thonë, veç, gjdo gjo, gjdikujna i pengon, diqka, ka një kompleks të vogën, ka njëherë më doke shumë e mirë me ato farë, me atë bengin, shumë e veçantë, po ka njëherë më doke shumë po më pengon. Edhe nga dhënimi, tha, pëta heki. Po. Hajt, thash heke. E kom heki, jo pse nuk po më rinë mirë, që se kam, po të njëjtën venë e ka dhe nona jeme. Të njëjtën beng, ku e kom pasun, e ka dhe nona, këtu në faqe. Edhe kur e shon nonën, që e ka atë beng, tham, pse heka unë. Se sajrë e kisha këqyrë vetën, më kishë kujtu ftyra nonës, më nonën e kam hala, po një ditë nështëta nuk e kam si gjdo prind, ishala i... Me jetë gjatë, ishala. Me jetë gjatë, ishala, po ishala... Saba shumë. Po, edhe ka njëherë menoj, thamë që të kisha pas bengin fasë, që e kisha pas kujtim të nonës. E vetëmja kjo është që e kom bo dhe nuk kisha gudzu me bo tjetër sene. E kësisene më ngre flokët e kësisene kësi që përbojnë, shtot? A i ki pa, këngëtarët e reja, një këngëtarë e thirë, 40 emisione i bënë me ta, se kretë ju në bënë njësaj. Po, ndëgjo, tash, rinia i ka do gjona që nështëta kanë qefë, unë edhe nuk i akuzoj, se se cila merë guzimin, ndoshta me bodë diqka një... Lipa se s'pi akuzoj, pak me keshë asë i shret, tashi, ja bënë e ka pëdhëmu bengin a petë, ja që nënën e t'ja hekë nga vimi për më bënë njësaj. Jo, nëna ja me se hekë, mo. Nona se hek, nona se hek, unë e kom hek, kom ga bu pëse e kom hek, pëndodhen këto gjarna, po qka me po? Lullja, tu ka përzi, jo heke, jo mëse hek? Kur së më përzijet, Lullja? A për di cili Lull? Sa i praft një? Burri vete, ka një në Luan e thirin Lull, pëse? Pëse thirin Lull? Po. Shumica i thojnë Lull zim, edhe sidomos kër shkojmë jashtë, na i bagujnë biletat, na i rezervojnë edhe shkrujnë Lull zim be Lulli. Lulli është Luan Salihu, do me tonë. Lidhe s'ka Lullzim Belulli, kjo është rrët e Belulli me emni i babes. Edhe kur shkojmë, pse bre ma keni bo Belulli, një dita të kësha ditë ma mirë me kohë kër i kemi bo, ku nërë tha une me bo Belulli, se
që e ke bëti Saliu, po. Dhe gjë, po ta shumica nuk e njo, nuk e din që unë e kam bjemën Belullin, bjemën artistike dhe të vajznis. Po, edhe më ka met kënë bjemën, se me Shurete Saliu jam një person krejt tjetër. Shurete Saliu me punu në banka në isanë, se më nuk shëllë. Shurete Belulli. Po, dhe. E tash, mësë ju ka marrë molli, pas të dë gjukit, zëtë, ëmbele dhe mi të fluhol, të fluhol, tash të fnu. Shurete, në shkërta. Jo, me band, mas në isë lërë hakë to. Po, të uatë. Pea, mi herë me band, mas në isë lërë, e marrim të mikrofonin. Okej. Shurete Belulli. Besim, unë do të aknoj kongën Vlaja Motër, edhe pse Goldi nuk është, do të aknoj vetë, se... është një temë që mund ka pëlqy shumë dhe unë e kom pas idejnë me kënu këtë kongë, se zakonisht motrat na gjithmonë i akuzojnë vlaznit dhe thojmë ju s'po na doni dhe ju s'po keni gajle për neve. A thojnë edhe ty motrat që ashtu atë kanë thonë sigurisht besim s'na ke thirë, s'ke ardhme na po, atë kanë thonë. E ti jo që nuk e dasht, e jo që si donë motrat, po si vlaznit janë për natyres pak më ndryshe, po kur është fjala për motrën, sidomos të morali, sidomos të gjonat ndishme, vllau është në gjendje jetën me dhonë për motrë, e kalzon. Kjo ishte mesazhi i kongës që mu shumë më pëlqen krejt grimtarin time që e kam. Kurish
ty me t'pa, si me pasun në një dynja. Vla, o vla, i mili vla, lumja motra që të ka. O, veçmi dhe ty me t'pa, si me pasun në një dynja. Faleminderit. Shëre, faleminderit, të morëm qitë mikrofon. Rina Saranda, ju pëlqesh shëreti? Faleminderit, faleminderit. Shëqesh, shëqesh, shëret, shëret, kush është me diabet, ty s'bën me të ngufërt. Dhe, zonin e amel, plus ata, po tash përdo këtë që u gjedë. Faleminderit për këtë atmosferë. Po, s'kam qara pa ngutë, s'prapë, se jo, lirisht, duar të rokejt, gjuj, pytje, është frajerë, se në gjohë mirë. Në gjohë mirë, shëretë, në është që Shëtë, qka me nënë për këta këngëtartë e stradës që pishtinë fëmijët e vetë me zërë me kënu? Po, dhe unë e kom shtion... A po, a qëta shpëndi? Pse, shërët, kështu? O besim. Urna, që ku e diti që jam këtu? Thojnë fjallë populore, dardha pikë në dardhë. A thot fjallëa populore? Po. E po? Dhe më thonë? Dhe më thonë... Valla, dove, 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 dove... Piu pika? Dardha, krymë të piu pikë në dardhë. Ose në spedi shka, krymi në dardhë. A dhe që është puna e fëmive? Unë i kom 5 fëmi. Dhe asë njëni s'ka kënu. Shqyqyr njëni bile që dullë. Po, dhe ishe meq me Angelusha. Najta me të. Po, shë ishe këtjelë. Shumë e kujnë e gauma e u që dita. Ku me dit, se di. Rëke një pash lirë, se kom shok më sotot i bishërëjete që shpe... Pa të respektojnë shë. Po, falem diri. Besim është e vërtit që ka... Ka fëmit këngëtarve na që i kemi, po... Unë mendoj që nuk... Se ki imponu? Nuk e vlen... A ja ki imponu qikës jo? Jo, asë njëherë. Kam fëmit edhe para qikës tjeve, nuk i kumë thonë asë njëherë, se s'kanë vesh për muzikë, tjertë nuk. Kjo dhe vogël ka kënu, edhe drejt me thonë, e kumë pas si obligim me vetë, apo dërt me kënu asë fatanë. Po. Vesh dy gjarëna, po. Njëherë tha jo. Thash po mirë vendos vetë. Thash se si e vogël, kënojke, pas do kongë për fmi. Nona jemi, thëjke, pëse më qike e mësë po kënojnë edhe ti. Aja thë, kajtë nonë përkry fakulteti, njerë përkry shkollën, okej. Kun i dy thash, apo dërë me kënu, asë po dërë, nëse është një mosh, kur ma vonë është problem pak me fillu. Tha valla, nuk e di, thash ka me të thonë. Me kënu, tha, qka po kënohet tash, tha unë nuk muj, tha se jam qika jote. Mu më pëlqej, drejt me thonë. Pak e që këptim, po më pëlqej. Thash, po ti e din. Tha, unë e kësha kënu veç si kur ti. Bukur si tonin zonin. Po, thash, në zhonëri është pjala. Po, jo, në gjyra. Po, e thash, nëse donë me kënu si unë, thash, hajde bile kënu sa ja ma e fort marë përdur. Thash, se është problem vetë me dëpërtun në skenë. është shumë problem, se unë e di si fëmi e vogël, kur kom kënu, unë e kom pas babën. Me babën gjithmonë e këm pasë në shuqë një instrumentiste dhe jem konë me to e këm pasë ma letë. E vetë i shohë këngëtare të reja, kur veç fillojnë, është pak problem. Po, pa përkrahje, pa... Si do mos tash, këtë kohë, si do mos kur ka shumë këngëtare, kur ka shumë konkurencë, është pak probleme dhe për tu, sa do me pasë talentin, sa do me pasë. Edhe shërat që shi keqë përdorin, do... S'po hima ne, jo, se me hi, vjen keq, për, jo, për zotin vjen keq, po. Edhe pra të arsyu i thash nëse do nëse ke vendos, atëherë sa jam unë në sken, thash e ki ma let. Tha po, e thash okej, okay, hajtë. Sukses, e? Falem sa vjen që i ka shërët? 23. 23. A ka gjithë në ideal? Jo, hala. Jo, unë jam i vjetër. Jo, hala. Vecë për du mi këshillu, do t'jem të ri, këshirë një mërë hapë një sytë, a i lulli i shërëtës, u knaqë, këmok jo, mërë parë ataj. Po qëta me bo besim, burit? Po! Një shpi jemi, qëta me bo? Një shpi, po jo, adje thash që i da ideali mirë që interesun me najtë si lulli që shtu. Paj, ku me ditë ka në ka kismet. Po dhe me kismet, tash mundot mi pas emnin ismet, qaj vishja bëjmë një kë kismet i del. Po dhe, shërët e që pse vjen burri me ty? Këtë këngëtarët burrat me veti, pse? Kjo është pytje shumë e ven. Pse vjen la burri edhe zotnija rrinë? Nuk qëtë me këmu vetë, po është i në këta. A qëtë këmuni, reperë, reperë lulli, o, je, pa bëmi pa. A qëretë në gjithë. Po,
Dua të jem shumë e sinqert. Gjethi e sinqert. Gjethi. Vish fol me shpirt. Po, me shpirt, shumë sinqerisht po flas. Sa mirë është me pas burin për krah, një femën shqiptare. Mësë ma hedhë, martash mu? Për zotin po. Mësë e lavdof, që është shumë burë. Jo, jo, burin për krah, pa mor parasysh, qëfar profesioni është. Pa mor parasysh. Si do mos profesioni jonë, kur ki të bëj me njerës të ndryshëm, ku njerës nuk janë të ati profesionit, po janë krejt diçka tjetër, e mundohen me pas qatë punë me krye dhe nuk i kuptojnë artistet, nuk i trajtojnë që shduhet. E, unë e kam shumë letë dhe kolegët e mija, shoqet e mija, që janë me burra, nështë në fillim ju ka dokë pse me burë. Nuk është puna as të gjelozia, po kur je me burë, e ki i këti barin pak më ndryshë. Po, mund do të më kënë gjelozia, ju i më smelion burin vetëm, se pëdel për shatarisët, a e të se shka jeni ju, a i burri ase, a di shka baron, burri Shakirës, a i Pikeja. Po, që ne të bojnë që ka dojnë. Shko Shakira me kënun Düsseldorf, jo. I shqiptartë aty, jo. Dil këj luj futbol. Jo, valla besim, na, po bojmë o abet, po bojmë edhe pak me humor, po është shumë e vërtet se une jam shumë një njose. Po, po, Lulit. Lulit dhe frajer, shto. Se ka dasht, por kemi kënuna, besim, nuk konë punat e parat, se njerëz dhe gjithë menojnë, hajtë mërë që shjo pse jo se fitojnë, jo, na kemi kënu për qef. Kur unë me Lulin kom shku në për koncert, e nasë kemi marrë kur gjo, kemi shku për qef. Se kemi dasht kongën, sinqerisht kemi knaq. Po, ajo, ju shpërblyë dhe Lulit, edhe unë jam shumë e lirë, jam shumë e qetë, kur jam me Lulin nuk baj dert për kur gjo. Asë më organizatorin, asë me konë, kam me shku në koncert, a kush vje me mprit në aeroport. Unë nuk e kam atë problem se jam me Lulin, e jam jo është bol veç me knu, balë. Që ta thashe dhe për Angelushën, djemët që puna ju jo më hypë në aeroplan, edhe me shku me shretin. Me Angelushën, se vjenë dhe shretin mas në vjerën me veti. Po dhe... Lulli, Angelushën, pëlqeve, ku të thashe apë dënë mi marë Angelushën, mi kënuni duhet, tha jo vete mund që dënë kur dënë e thirë. Bravo, nuk e imponoj, po heq pata qitë për onash, qështu ka ndodhë me të tonë edhe me në shretin, bravo. Faliminderit shumë. Qka do është ta ma që të të Lullit të shërëjtja? Pa, që shemi ki ke bukur barcelet e mirë, po hejli ka fshakë më bukë. E me atë që atë për që atë, po... Dë bjen me. Që shta kena, okej. Qka do është ta ma thëmë me? Ti besim, ka laj, po më thu mu për Lullin e po më vetë. Ti? Qka tash Lullin? Ti, jo Lullin. Jo Lullin. Në dal me Lullin, a? Jo, jo me Lullin. Unë e mamën tonë nuk e kumë po, se dhja e kumë taku asë një herë. A, disa donë ki folë në telefon me ta? E, kumë folë në telefon, po, më stuj që e do nonën. Më stuj dikuj që e du nonën, nëse e do nonën... Pa e gzu me nusa, a? Ti duesh me gzu me nuse, po. Hilmija, apëndin? Në thomnin, Hilmija, nuk e di unë e plasë cilësi në nonës, qysh njët nona për djallë. Edhe, nëse veç pak e do nonën, ti duesh me abo qefi nasë. Ma së Shumë angazhune, shumë angazhune, shumë koncerte, shumë ramje, shumë edhe humanitare. Tati, ma e të pagu? Gjeth. Bën bekuj të Lullit? Barën qaf? Jo, valoj, shumë e regullë besim. Okej, shumë angazhime, koncerte, humanitare, projekte, kasetane, tekne. Asë mujtë pi bën një single, po hi në kështu potpori, 5.000 potpori. Kur, qysh, tek? Ish kalëzëm. Po kur je zoja që të i banë. A po, a? Po, shka kujtove. A, për që ta më të thëmë, Lulli ka e shku Lulli në për koncerta me të kënaj. Obesim, kongën e du shumë. Shumë e du kongën, së është ushqimi shpirti tem. Po në ratë parë është familja dhe thmit. Konga vjenë më ndej. Kështu që unë e komendu gjithmonë me pas një familje, me pas thmit, po kraha sasaj me pas edhe kongën. Kështu që kur ti donë, im rinë. Kërë s'kina pa vlakura, që vish shreti ka 5.000. Që mas i ke punat të dashnia, mes ma prish, për herë të parë dashni fillova, se e këllën qaq bukër. Ajt, po ta kënoj pak. Një shoqe më tha dhuj shretit, ta se e këllën mirë, një shoqe, Lulja. A një shoqe? Mes lep një zgotë të shuj. Jo, jo, se zgotë. Mas në e të shatë të këllën shreti, e më pëllqenë për të këmë shërë, këllë ma që shë këllën të dhe Что тут не важно. Ты залымши. Спасибо.
Edhe ti prenima e këmën kongën, në shpirë të bekrejt. Falem dhe të flenë, e ki mikrofonin për bisedë, sa ki mikrofonin ndoshë, të saj ka baterit e mushte, hajtë edhe diçka. Ata shvetëzojë, se që shfarë zone, që shfarë. Qa po dobro besim dhe të knu? Shka të dushti? Ku ta prekesh del mirë? Që se me bomi zgata dhe pak ta lypja atë kongën kur të lash Prishtin, ku kësha ka po asi kongë? Ashtë aja. Hajtë vishë tekstin kur të lash Prishtin dhe unisa rrugës, për i teje e morra, veç qanten... Veç qanten e bukës. Ta, studentin. Kë ishte, do me thonë, studentin kone dhe mështë farë. Kush farë, po, kush farë kongë e bukër është aja. Kush e ka bua? Ima shumë e pas ke majtë men, e ka bua ka të rruja. Këtë kongë të uja, ti ngoj me qefë dhe ti du. Ka një herë thamë kongë të matë hershme, matë mira jenë kongë. E ka në pas një mesaj matë fort. Tash, po dhije që farë kohë po jetojmë, ka u plezetin do shta dhe kongëve dhe tekstit. Qa tekstit bukrë kje të kur të lash Prishtin dhe u nisa malit? Zemra pat me mplas, mos tja kris shabaj. Pa. Bravo. Këtheva kokën brapa e thash lam të mirë, dhash zoti e të pafsha, vesh njëherë të lirë. Bravo, besim po ti ma mirë se unë të dishtë pasha zote. Mirë ju, Estrada Halape, keni dyshime që unë jë më i mesh, bipi jusha? Jo, s'po dyshoj mas njëherë. Masanaj, qysh bëma hu për beshretën, se mon ty Prishtin, s'munden me bëa gjumin, fjalla do fjallën, plumbi e plumbi. Plumbi do plumbi. Qfar, keks. Kote nësh Prishtin, e unë sa malit, zemra pat me plas, mos t'ja ples shavajit, tirareta tiririra. Pasha zotin e pasha arru dhe se. Jo me supera, po... Jo me shakali dhe po ma shumë ato për qytë qështu. Se më në ty Prishtin... Tira në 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 në... Usa bukë që kërë qështu për qërë. Tira në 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 në. Do shta më shetë e vdekun, do shta të shë gjallë. Po ku me ditë me lidhë, ashtë cëla është... Ska lidhë, ska lidhë. Jo, jo, ska lidhë. Me na për diskutojmë si tekst si njërë nga perla tuja. Është e vërtet, është kongë shumë e mirë, po një kongë nëse s'këndohet shpesh, ajo edhe për momentin harrohet, se mon pak duhet me kujtuar. Okej, shumë bukër që sa bukër, ma bukër që kja këmë që për bënë tira, rira, rase, me qefë. Hajdi shka që të shre, tonën, najsan. Kongën e nones jo, se ta kom rritë për atje, ku të dolim në bar atje, në bulevard. Për nonën jo, hajdi shka tjetër, tonën, shka dushtë, butë, që shtë qysh e këmën me sy Vaj, vaj, kjo dy një. Hajt. Sa t'jam gjallun, ty t'kom mal, prej të jes heqëtor. Sa t'jam gjallun, ty t'kom mal, prej të jes heqëtor. Ti na na i na, ni na na na, edhe nëse s'muj me të fol. Ditën dalun me shoqëni, e të harroj diqysh. Ditën dalun me shoqëni, e të harroj diqysh. Po me det kur po vjen nata, ti m'del parasysh. Po me det kur po vjen nata, ti m'del parasysh. Vaj, vaj, kjo dynja, dashnit pse me uda. Ti nuk deli prej zemrës teme, po nuk jena faka jeme. Ti nuk deli prej zemrës teme, po nuk jena faka jeme. E, që pëse dikush është yllë, e ka yllë, dikush nuk e ka. Qëfar që të sije veç me mikrofon, vetëm edhe e morë është skenën e shtinën gjepë. A thue? Po pra, shqe që të dushëret. Se ku bujtë me s'pët dashtë, ne defektu më krymi pasu, me s'pët dashtë ku bujtë edhe me jetu jetën pa ty.
Po mu kujtu një margaritare në Radio Kosovë, ishim mësafer, shëretin e kisha, si gjithmonë shumë gaqme për me bashkëpunu me ne në emision. Për thyrë një dëgjus, tha, përshëndetje për yllin ton, anë e të këllëj, tha, dash ta mi thyrë shëretin për një synë ti. Thash, ja, e kalon, sa të bo mosën e të shëreti? Ta më kujtuar. Më kujtuar që tash, përsh... Shumë a bukë që mi bojmë që shtu të lirë. Okej, shërët, përshkojmë të duetet. Keni duet me këtë famshmin që shëkam, është të kumë pa moti. Duetet keni shumë me... Me Mahmutin? Po! A, se ki pa moti? Po, se kumë pa moti. Shërët e Beluli dhe Mahmut Ferati, a keni provu mi shkurtu bër pak se shumë nga shërët e Beluli, Mahmut Ferati? E qysh me... Qa me thonë? Uti dhe shuti! Me anën artistik pas ke gjitha. Uti është Mahmuti. Shëret shut, dhe me uti shut, e qështu të dishka? Po, anë se mi bu Beluli dhe Ferati, duk del mirë, uti e në shuti. Po, mirë e ki, po tash t'i shkon ma herët. Po, anë mirë, okej. Me Mahmutin, shëret e ki po, para dy jave kemi pas Mahmutin. Po. Kemi kalu shumë bukur, prani ma u konë shumë bashkëpunus në emision. Po, e më lepër shtypje kërë e veta një pytja atje në hard talk, sigurisht që dhe për ty kemi pregatit tri dushmi zgjedhë, njës ki kam ik, e veta thash, uti, a... Puna që mi s'pizgjat emisionin, a këshelon muziken, apo atë dheun, ajo përgjesht ta e këshelon muziken për atë dhej. A ka qeni sinqert, ose qysh ishe përgjesht ti? Jeni duet. Kjo është pytje pak e pështirë, po... Ku ka konë për atje në alë, shurat kjo pytje? Jo, s'ka dertë. Këtu dalojnë kjo pytja jote, a kështë e lonë, a kështë e dhonë, janë dy gjona, a kështë e lonë, a kështë e dhonë. Mi dhonë, ta marë puna, mi dhonë, dikush atë dhe unë, hajgara. Do me thonë, a kështë e dhonë. Politikonë në nasjena, këta e jopin, në jo. Valoj besim, është pak pytje pështirë, po... Unë du mu konë shumë e drejtë, shumë e sinqertë, valoj, pështire kësha lonë kongën. Po, a? Pështire kësha lonë. Pështire kësha lonë. Tash jam shumë e sinqertë, tash me thonë jo, valaj, lo, jo, se kërë kur s'ma ka gojlen mu, shka boj, do të vequnë me menu për veti. Këtë ko. E në është me është veti. As kush njetë, as njëherë nuk më tha, që 40 e sa vjetë kënon, a dush me pas diqka, një privilegj, a dush me pas një diqka, që kemi kënu për këta dhej kaqë shumë. Ti e din. Po, dhe kemi reziku. Kërkush po ka gojnë, kemi reziku shumë, dhej dhe me burgë. Po, shka ki pritë, shëret? Po, as kush, jo. Për shemëll, shka pretë, okej, për bojmë më abet. Po, jo, po bojmë më abet. Po, shka pretë, për shemëll? Na, jo që kemi lypë diqka. Po. S'kemi lypë pas njëherë. Kemi kënu bëllë. Kemi kënu bëllë, krejt kemi kënu, komplet, jo veçun, po krejt kolegë të mi kemi kënu. Krejt bilbyllat e më kriti, komplet, jo bilbyllat, po krejt Kosova, krejt kemi kënu. Për folim veç për kemi kënu për qëtë Kosovë, për qëtë liri me pas. Okej, shka ki prit, shëret? Po më nëjtë, jo, shka me ti pares lypë, sigurisht që jo. Jo pares lypë, s'po ku, kur bëhet koha e pashkap, e vizave, po, një mundësi me pas na artistat, s'pa ku një mundësi të vetme me pas. Me thonë, që kjo është mundësia juj, ju keni qëtë profesion, juj në përfaqëson një vendin tonë, ju i një tjeshtë ambasador në të shtatë muzikës. Të vendit tonë... Shëti është e sinqerte folë që ata që e menon, të menonjë qështu, për zgëdojmë një thonë. Jo për zotin, unë e për flasë qështu. U, me stanin. Dhe ta shti na jemi spodu me thonë që jemi dikush tjetër, po deri sa e kemi qëtë profesion, na balafaqomi çdo herë me viza. Okej. Edhe neve na jemi... spodimet, thonë, kështu që... Po, veç, a është në regullë, shëre, tashi. Këta për kanë viza, kanë bodhe kështu pasaporta diplomatike. Po, po. Dhin, a është në regullë, ta me pas viza, tash me lype dhe artistat viza. E populli shkret? Po, pëse dhe populli me s'mi pas? Këta dhe, se i kanë zonë venat këta. Po, unë e thash, unë jam me popullin, ne jemi bashkë. Po, pra. Nësë kemë dalim kur gjë për i popullit, asë njerë. Përthojnë zotnit, përshkojmë në Evropë, mi këshu pëse s'pene nga pitë vizat. Po, ti marë nga ke lonë pa viza? Po, nëjsa, ta i din pun të vetë, atin vetë, mu unë e po të kalëzoj për veti. Masë pari du të mja bajt gojlen vetës. Po,
Bënja, bënja qefin, po të mirë e ki atë kohë, nësë do me në klusonë, të ma bënë që ata? Që keni qef javë knoj, s'ka problem. Po pëse jo, me cilën parti i e shret, ftyrë e ki për asë një orë. Ha, iqë. Më kone kështë pas ti pak makështu. Jo, pa morë parasysh cila parti është pushtet e respektoj. Vishë e kanë knash Kosovër, a? E kanë bo dueti, shrete... Unë tash duhet me Angjellushe narkohë në fundit, jam, kështu që... Jo, bro, në kështu... Po... Me Mamutin, a prejtë do një bashkëpunim të ardhmen? Me pas një kongë të mirë, pse jo, unë jam e hapur me gjithë kolegët e mi me bashkëpunu. Po... Konga nuk bëhet për hatër, besim as një herë. Jo, veç kur për shtatët, kur del bukër... Veç kur për shtatët, se konga në bënë për të tjerët, nuk e bënë për qef, unë... Tashë më rëdhë me ty, muj me bënë një kongë, po së dela, jo se... Ti jetur në të kom shok të mirë, po së mund është me knu me mu, se së tje kongëtarë. Nuk di, vla. Edhe konga, me atë kongëtarë që konga në kje dhe i përshtatët tekstit, i përshtatët natyres, e banë. Vishë për majë përshtatët shumë me Mamutin. Për Zotin, po, na kemi kongë shumë të mira me Mamutin, po, që 10 vjetë me Mamutin kemi, do me thonë, kemi bashkëpunua dhe bashkëpunojmë prapë. Mirë po, gjdo gjosë, a dojë mirë që tjeta e fillon me u hargju dhe mu konsumu. Dhe duhet mu fresku me diqka tjetër. Të konga, gjithmonë duhesh me pas fresku. Duetet hatashme. Kush vendos kësheret për shemë për një kongë? Kujtoma një duet që keni pas me Mamutin, veç titullin për mëndoj. Ha, kemi pas kongën, konga e parë që është me Mamutin në shka për mërin kashi kashi. E bukur është edhe ajo kongë. Edhe ajo kongë është e vjetër. E kush Poani, ta shpeknojmë edhe mu më pëlqej. Okej. Prej asa i kongë, fillun edhe kongë tjera, kemi qenë një duet i sukseshëm, mendoj. Po, mërë po. Edhe vazhdojmë edhe prapë kemi bashkëpunime, kemi dasma bashkë, kemi mramje bashkë. Mirë po, edhe konga doan pak një shkëputje për mu konsumu shumë. Po, vjen një moment, do shta vjen një kongë, një teksti mirë që mu i prapë me bo një kongë duetë. Kështu që nuk i djetë, po për momentin jam me Engjin, kemi do kongë duhet bashkë. Engji ka nevoj me përkrasët, ashtë është filimi saj edhe, dhe të ndrejtën edhe po na po pëlqenë kongët e tona si duhet. Edhe besim tashti ma mirë se me prun shpisko. Po për vlopë që është të falë sinqer. Po për vlopë se me knune me një kongëtarti, me një kolegë tjetër, kur bashkë me qikën jemi me një shpi. A mirë, Mamuti, a ka djallë? Po, ka djallë, ka qikë. Mja boj duhet, Engji me, që ka gjalli Mamuti temnin? Graniti. Engji e në granit, që shë pas kanë gjitë. Mamut, këtë që tërka, granit. Pa, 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 pa. Koha, por kemi pas emna ta nuk në tjetër ko, besim. Mirë dhe, ju i bukur gjithë po kam. Kemi pas në emnat modern, si kur tash që i kemi në fëmive tonë, që jam gjesmi, na jemi të nëra tjetër. A është që ka jo të pi këngëtarëve, pi matë mirëve, prej fëmive të këngëtarëve tonë? Ja, s'moj me thonë që është. Prej matë mirave? Jo, jo, s'moj me thonë. Nën mesatare, mbi mesatare, besatare është, ma adopta? Nuk më ju në me vlerësu. Bëja, mundesh se profesioniste e në gjemë kitë. Jo, dëgjo, për fëmi në vetë, gjdo kush ka qef me pa diqka matë miren për krejtve. Po. Gjdo kush. Po tash për pës, a për matë mirave? Jo, s'moj me thonë që është për matë mirave. Për që është halo fillimive që një vjetë ka fillu. Mirë, ma mirë kënë qika jote, a qika e nënës në zhmije pagarushës. Qysh? Ma mirë kënë qika jote, a qika e nënës në zhmije pagarushës. Nëna në zhmije pagarushës ka qik, qika vetë është në zhmije pagarusha. Ku, besim, që parë krasimit, lutëm. Prej moderatorve, kushtë të lqenë vasë shumë ti? Ngucë, pa ta shumë për ngucë, i kësë për ngucë. Po t'i s'po mlenë me t'ngutë, se vazhdimisht presi ku marrë dhe shtje të ngutë. Kjo është taktik, kështë të më ngutë se më shadu shë këdhe s'lo më marrë frimë. Po, dhe po. Po jemi mësu nga pejteje gjithë mund të rrujë si pej gjarëpënit. Veç për po t'gjunë, tak. Qështë të dhe Kosova uru ke pej gjarëpënit, gjarëpënit president, Hashimi. E ko më ngutë shumë në për torne, po pa mu s'bëjke. Thuj që bëjke pa mu. Nuk bëjke pa ty, u lodhëshim të kesh, kur delqëmi me knu, s'mushmi me knu. Para se mi fillu koncerti, edhe buki u ka në atë kohë. Po. Edhe filloj ke publiku me ardhë, na rrishmi, pritshmi me fillu. Besimi si besimi, folle kesh, folle kesh. Po dalë me knu, thash o besim, thash më unë jam lodhë të kesh me ty, thash lutëm, a ka mësi,
kur të kryhet koncerti, çfarë po flasmi, po keshmi, po se jo para se me fillon. Koncertet përpara kanë pas një farë më të mira janë kanë, besim. Mm-hmm. Me kolegë kemi nejtë ma shumë, ka një muj, ka një muj e gjysti, e den sa kemi nejtë. Po tash është shumë shkurt. Te fillimi i bisedës mu këthuj prapa, u hi gjelozia shumë. Jo, gjelozia, po krej qdo gjo është materializu. Shumë. Edhe qdo gjo këqyre sa ma ngusht mu kanë, sa ma pak shpenzime e qëto vinë. Na hupi shpirti, kajtë popullit ka hupi shpirti, kajtë pa. Nejse shret. Kongën bënja qefin vetit, pse ki bo? Shumë bukur, me abo qefin vetit du të me jetu njeri, ma mu knash. Drejt me thonë, unë nuk e kom pas këtë ide të kongës, se unë 90% kongëve të mija i kam ide të mija të kongëve, tema që unë i zgjedh. Okej. Okay. Këtë kongë kam Alban Fortuna, ma ka thonë, me tekste, me melodi, Trebicka si e pat në bjemlin, autori, së u kujtohet. Ta, po të pëlqen, shure, ta shpo, valla, po më pëlqen. Edhe Knova është një kongë. Bënja qefin vetit, mirë është me mujtë me jabo qefin vetit, shumë mirë është, po, vla. Sa mund është me jabo, po gjdo herë konga nuk është, e jep kongën, po nuk mund të realizohet ashtë të shka të thumë. Mm-hmm. Edhe shumica njerëzë më kanë thonë dështa për kongë, që to për kongë e këtë qitë që të kongë. Kongën e këtë bo për qefë? Temat sociale është shumë e vërtet që ka një mesajë. Se cila temë sociale bëhet me qëllim. Po. Dërsa kongë të dashnisë ka miliona, se se cili e... Dashni mua, pas pjegush me mua, ndjenë, hesabi. Dash ndjenë, se cili ka ndjenja të veta dhe nuk mundesh me thonë këto e bona për këto, se këto për ato, se këto për vetë, se këto për ty. Mm-hmm. Kongë të dashnisë janë të panumërta dhe ndjenja është e ndryshme. Dërsa tema sociale, po, unë kam shumë tema sociale që më pëlqen mi pas ato tema dhe... Për shemë të shërët, nga kujtoj disa tituj? Plot, kam motrat, kam bijat, kam kunatat, kam që motër e vla, kam gurbetit. Gurbetit ka shumë, tash së më kujtojnë, kam shumë tema sociale, kam e vladin që është kongë shumë e mire Ilir Beranit, është kongë me vlerë për mu, se gjdo kush ka me përjetu një gjo që se cili ka marë në vend prindit vetë. Se cili ka më bo prindë dhe ka me kuptu, atëherë ka me kuptu prindin e vetë. Edhe nuk e di, të unë jam shumë e knaqën, se cili ka, është i knaqën kur ka fansa shumë. Mirë po unë jam shumë e knaqën kur kam fansa tri edhe pleqë. Se do mos gratë. Gratë dojnë, gratë të më dojnë, është e vërtet. Po ndoshta arsyja pse kongë të mija, temat të mija i kanë, e kanë gjetë, ndoshta, ato e kanë gjetë një ngushlim ose një qetësitë ato kongë dhe për atë arsye dhe ndojnë. Faleminderit shumë që ndojnë. Shëretin sasa, ati për flenë lullin gjumë. Se? O, sa herët flenë zemë gjumë i tukë qërë televizor? Jo, di pse kështë të thonë. Po, di pse kështë të thonë, qëfar zonit, omël, të butë, që ato ma mund menda që e vënë gjumë fillë. Ka kam marrë gjumë i mu? A thu për që to veç po flenë. Po pra, që shtu të folë? A ju ku du të dhe i grabë, a që pisket, jo, për O, që am ka thonë një ditë. Ha? Edhe tash kur ishu ma tri, për para s'folësha. Jo, që s'folësha, po... A ki po tash edhe t'imponuo diqka me folë, si do mos në rrugë. Po? Komunikacioni është, së është në regullë kërkon. Edhe tash a i tu vozit, unë i tham, pëse s'hine që kënej, po hine që kënej, jo pëse bon e qëto. E në dhe bolë e mirje konë kur s'folësha. Qish më rëtash bolë e mirje më konë kur s'folësha. Po që është lukë i ftyrën shret, po mësë me folë, vishë me kënu, edhe me kesh. Po në jashtë banë pa folë. A ki patent shofer? Po. Po, shzote da. A kanë këtë bilbyllat? Ka dole mërë. Këtë bilbyllat kanë patent? Kanë. Bushtishi, tonat, a? Tonat, po. Po. Kur si pas në po të vozit? Po ju, mës për mëndon ti, që je shëfer i burit, që i thu hink ne, hina ne, hina ne, hina ne, a vete ka bullalit. Jo, jo, a i korrimi bashkë, vëzitaj normal, po, a ki po gratë pa folë, ka njerës më në duru, në kolon, për shamo dhjemi në kufi, ta shë janë 2-3 traka, na do këtë në njo që është pak ma pak, unë i thamë, hinë që aty, se që aty, që aja përshkej ka ma shpejt. A i thotë, jo po dalë që këni, a ja mërmenja, ta shë ti kurvonomi, thamë, a thash me hi që tu, që së mgove? Herën tjetër kur shkojmë, thotë ku me hi? Po në thamë, je vëllajnë ku dush. Shërët, kush e ka burrin? Me s'kesh një atje. Shërët, kush e ka burrin madë bukrin e në stradë?
Pa që se pyte se në hi dhe bo, jo, aki bo, balë vatën fërën për projekte. Pasha zotin, burin ma të bukur, ta shtatë djemë të riket janë të bukur, po unë ato nuset të ty në sinjo. Ja, në stradë, tash. Po, në stradë. Oke, okay, kusha këmëtoja ma bukur në stradë? Ma mutin e këmë vetja këmë bojë krasim, që shikëm thonë bre, ma shumë përqenë Dafina, a shkurtja, s'di shka tha ma mutin, se u trollaf Dafina Zeqiri. Kusha ma bukur në stradë? Pi qikave treja. O, valaj, kretë janë të mira. A, sa mirë, taktika e stradës, mi mojtë mirë me të tërë. Jo, për zotin, po se cila ka bukurinë e vetë. Okej. Okay. Se cila është e mirë. Mirë? Të mira janë kretë. A kena me parë? Tërët Kosovare janë kretë bukra, valaj. Kretë janë. Për zotin, së do mos generata e re janë shumë të mira. Politikanëve, a pjuknën të krytë në përdarsma? Pse të krytë? Ti kum pa do këngëtar ton ti jo. Nuk të kryt. Ti marr jo. Më të mirë politikan. Ti kum pa vetë me sytë mi. Jo, për zotin. Bravo shërët. Jo, pa keq kuptim, nuk du me një mënyrë me thonë që s'ju kënoj, po jam na këngëtart, unë për flasë përreti nuk di me folë shumë. Edhe unë me bo me janis me përshëndet dhe ka një jesë në të adhës janisi në heqë. Bo, bukër folë. Pasha zotin, po, sincerisht, më vjen keq ka një herë që është dikush që duhet me përshëndet, tham, a me përshëndet. Dikush tjetër atje thotë që edhe mu së më përshëndit, i kështu hiq, nuk e kam shprehiq. Shreta, të alejoj Marbeni të ka një pytje epokale. Jo për ty, për po. Gjithë këngëtarë, pëse më la mja bo që të pytje, pëse se më la. A ki gati po, pytje, Marben? Pytjen për orkestrë që e ki gjithë. Po, në është ta parës, kërë e përmeni, që këty një herë këna ka du shumë mirë, këna qenë me grupe, po. Që thash, këni me dhe që këngëtarë, të shkëni në aspo vinë. Se për kemi qëtë pak ma shumë parë me mua. Bravo! Ha, dhe, a disa pytje e mirë? A disa pytje e mirë? Hajtë shërët. A di pse? Për një ma muzikantat, jënë me të pak keqë, ta është përshkojnë vishë me një sinta. Po do në më thonë që është orë bërë? Ti anë a ke vetë neve, na i herë që shponimi na kur përshkojnë me kënu, me një sinta që se këmë pa kur. A më ke vetë që është një na unë? Pse s'pi vetë? Ose me një klarinetist. Po veç, a mund është ti me thonë nuk viju në orkestrën? Ti nuk mund është mi thonë se jetë edhe ti në shpi. Se ai duhet me pas... Jo, nëse thonë i krejt, jo, si jetë në shpi. Jo, Arben, a di që është është? A u ka të më kërësit fesate jo, që të këndoket. Po, inshallah! A di pse? U, sa mi është ti në fesat? Jo, a di pse? Unë e thashe edhe ma herët, si cili organizator, a i mendon me fitu. Po. A i nuk mendon me pas koncertin e mirë. Po. Ai nuk intereson qysh prezentohet shërbëtia. Po. Qysh do ta përcjell orkestra? Okej. Okay. Arbeni ka idenë, po thot këtë këngëtar, që janë edhe njerëz të mirë. Jo, jo, këtë këngëtar. Secili këngëtar ka qejf më shku me një orkestër të mirë, më shku me bendin, po. Më shku me ato që punon këtu, sidomos në përdasma. Ashtu që jeni. Unë kam qejf me marr orkestrën time se unë hiç pa u kthym rrapa. E din ata çka kam iknu. Neve na jemi shumë pozitë keqë kur shkojmë jashtë. Edhe më vjen keq prej publikut. Shumë mirë ra kjo pyetje, edhe duam jam sqaruar edhe publikut atë ata që po na ndjekin tash në televizor, sidomos diaspora. Neve na kanë dëgjuar në televizor, na kanë dëgjuar këngën mirë, po del mbrapa pa keq kuptime, edhe ai ndoshta s'ka faj, se sa kontori është, me nis me ditë këngë se cilit nuk ka mundësi. Ashtu. Edhe ai improvizon edhe ti del krejt tjetër këngë thua, oh, çaja këngë që e kumnia tjetër. Shqyqyr që ky zonë që e kem, po, edhe që ky zonë është, mimlu. Mimlu, po. Se na kena punu, më falë që vë ndërpej, po, na kena po. Punu bashkë, po. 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 Që qenë dhe shti kanktoreve, kanë qenë kretë kanktoreve. Po. Edhe që të kongë që e kena si kena orë, jene ushtru. Edhe kongë të tuja, edhe kongë të kretë tjerëve kanktoreve, jene ushtru. Veç, ajo është dalon 20 vjetë gati me tash. Lutem, Arbena, pas për do marrë që tu përdoj. Gjdo vjetë ndryshon. Jo, jo, për më pëlqen. Jo, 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 për zotin, unë knasha, unë për më pëlqen që kjo debat. Hajde që tu të jaron një. Hajde. Kësë më këtu? Po, po, sëmë, sëmë kadri. Shëretin e kemi shoqe të ngushtë dhe ja di. Ur në alosh, mere mikrofonin, a bën, o që kjoj bisedesa? Arben. Nisja. Për he... Shreta, bënë që shto? Jo, Arbena, po, a di që shë është kosh problemi, unë e po të regoj. Kur kemi shku në kohën bashkë, turne, besimi, korona, kontartë, krejtë e dinë kush jemi ikona. Atërë konë vitet e para mas lufte, nuk ka pas koncerte, as nuk ka pas gjdo natë, gjdo lokal muzikë, si kur tash. Apo më kuptonë. Jenë konë populli matë etën për muzikë. Po. Edhe kemi pas ka 3-4.000 vetë publikë. Tash shkon në koncert nuk i ki 100 vetë. Pse?
Që... Hajde, unë po të po. E keni ndru vet ju? Jo, na. Jo, jo, që, po shpak, nga stash, unë, a mërë stash unë e me fërë. Nga, nga, me mgu mu unë nuk e zgot që është e pret box fill. Një, se shumë e mirë. Po. Në është atë të shakur me mamutin, po, e shme. Po, Arben. Që më të një herë këna shku në koncert. Fal, Ben, fal, lem një tadu, që sa mirë që është e hap, kjo është pa kur farë ideje që pëndodhë kjo konflikt e ramatosër portalet, Arben Aslan e Sulman fizikisht, shërët e Belulin dhe nuse në saj. Shërët, ngo, Ljo, shabëtate me dhe mërma me të mirë se që ashtu e dënë kjo. Po, po, hiq më s'kigojnë, unë e kuptoj Arbenin... Këtë një herë ka pas koncerte. Po. Qëtash nuk po ka koncerte. Jo. Qëtash përshkëni veç më rami. Apo menoni që për që e diasporë, që jënë me familje njerës që ata mon nuk ju ngojnë. A mirë jabone. Këtë një herë koncerte ka nërë me familje. A mirë jabone. E qëtash... Arben, dosh me po dalime. A ta vetë shërët, që ke pas njerën që s'ka ditë kongën s'a ka ditë. A ka bo vaki në herë me neve, mos me ditë kongën tonë. Oshtë e vërtit që s'ka bo vaki me juve. Na shkojmë në festa. Që botë në esan vëqë i fish liber shumë. Jo, jo, rrit. Arbe, na nuk shkojmë në përmëramje në për diskoteka. Na shkojmë koncerte familjare dhe tash. Shkojmë vetëm në për festa. Nuk shkojmë gjdo javë. Janë festat e të marësit, pavarësia, 28 nëntori, vitiri. Qëto janë festat që shkojmë na. Djesht na kënojmë për familjarë, kënojmë në për sala që shkemi kënu për para. Por nuk ka si kur për para, kur kemi shku na ka 3-4.000 vetë. Nuk ka koncerte mo ashtu. Ka koncerte vetëm për festa, ka publik. Gjdo javë nuk ka publik. Edhe publiku, edhe njerëzit janë mush, vinë dorës ma tonë verën. Për para nuk ka nërë. Mas luftës kanë fillu marë. Vinë dorës ma, shkojnë nulqin, shkojnë dorës, kanë muzikë atje, tepër, tepër, po shkojnë me ndëgju muzikë. Tepër. Ki drejt, shumë ki drejt, po mundësia e funksionimit ton është kë. Donë me knu, shkonë. Nuk donë me knu, rrenë. Ti bile ki, ti bile ki oksigeni, na nuk e kjo. Jo. Jo, jo, nëse ti i thuj jo. Jo, jo. Ajë tjetëri kantore i thot jo, këtë tjetëri i thot jo, atërë nuk kanë me mujtë ata me lujtë, që është me ju. Jo, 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 të jarë me mujtë. Po është e kjesha që na nuk mundëm, ju nuk mundëm u lidhë, edhe nuk shënë një pe, e këshënë një... Ma të fundit e këshirëni që ju me shku e kush dhe që të është orkestë. Nuk je veç ti, unë nuk përthëm veç për ti. Jo, jo, na përtasme po, për gjithësi. Kolege tjera, ku ku e më konë me një që s'ka ditë njëtën sen që e thate. Po, është e vërtit. Kone fundit, po flasë për viti, në Zvicër kur shkoj, na i kemi dy instrumentistë që na përcjallin. Që tjeshtë kanë përvoj ma tepër dhe kemi, kanë një ori për repertuarin tonë. Ndodhin ato raste, nuk ndodhin gjithë. Se edhe na nuk e lëmë vetin bashkë që shpomenon te. Oshtë për keqardhje që nuk janë njerës profesionist si kur ju. Po mundësia jo në që kjo se shqiptarë jemi që shtu po funksionojmë për momentin. Unë po bona shumë e sinqertë po të kalëzoj. Donë me knu shkonë, zdonë me knu rrinë me Arbenin. Këto edhe që kjo është. Si që shkanë dollë kanë këtorë tri. Po. Si që shkanë dollë kanë këtorë tri. Po. Që po knujnë gjithë shka. Po. Që ashtu njetë kanë dollë edhe muzicien ta. Që i përbojnë, qëka po dëjnë vetë? A e ka të mirë rrë, si ka të mirë rrë? Jo, jo. A po të mirë rrë? Jo, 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 rrë dhe pak, rrë. Prit së përbojnë e mirë, prit së përbojnë. Për leshe një oksigen një minutin e 8-9 të ndeshjes. A po ka në tërë që nuk ja vdenë asë me ndigjuhi, le mu mi po. Gjithë qka ka arbe? Po. Njetë janë qasi edhe instrumentista. Po, qka me bo pra? Ma profesion... A mund është mi thonë dikuj ti më s'kno se s'din me knu? Jo. A ki drejt? Po, ti mund është mi thonë zbej muzik me ty. Po, jo, qysh? Zbej muzik me ty. Jo, pa i thotë unë po di. E tja, ki po në herë muzik me ne e komtar që s'din me bo? Pa i ty nuk ta di në repertuarin si... Kur? Jo. Bën be? Jo, jo, jo. Kryte valtonit e valbolit. A ki përcjell ti ne e komtar që s'ka dit me knu? Ki përcjell. Po, pra. Po, s'ki pas qare pa përcjell. A ki thonë unë e s'përcjell e se ti nuk din me knu. Jo, s'mund është mi thonë. E ki kalu, se ndodhin gjonat rral. Ti përqef e ki zgjedh këto, bendin edhe je këtu profi. Po nëse ty të bjen puna dikon, edhe ki me përcjell një kongtare, që nuk din me knu, ti s'mundesh mi thonë, valla, ty s'përcjell e se ti s'pëdike me knu. S'mundesh mi thonë. Edhe nas mu i mi thonë instrumentistit që është me neve, nuk du me knu, se s'pëdike mi ra. Po dush mi thonë, sa të mundesh prova. Po pra. Realiteti është kë.
A mas mirë është ku i dikoni ju me këta. A me këthy 20 vjetë mëra pa, së mund është më këthy? Mas mirë e konë. Vjen keqë Arben, Arbeni kjo është e vërteta e hidhur, po është e vërtet. Arbeni është iltar i artit, së kërti, i artit të mirë fjellë, me shkollë. Dhe Arbeni përmendon me thonë, po nuk për di me thonë, që autoritetin tonë si artiste, po, e fuqishme, mi përdorë, mi thonë, une nuk këndoj me bend të klasit dopt. Po. Shtu po thotë Arbeni. Po. Shëretja të adha arsytimin, jeta vazhdan, ti në karikën tonë e shkon. Arben, ani, mu mas shumë të impëlqej pasërtia bisedes. Që shëreti sa hap, po jo pre... Arbeni po ashtu, Arbeni gjo, është qështu. O, Besim, kjo është realiteti, për ti mund është me tonë qka do. Për shëretin. Dhe më thonë shëret, lufta ishte... Pse thash unë, pse thash si jemi të mbështetur nga Ministria Kulturës, pse thash? Po pra, ti shkonë në regëllë shteti, kështonë, shëret e Beluli... Ti funksionoj, shështonë dash, mës dash rrenë shpejë dhe presi. Shëret e Beluli, ti e ullë, ty të vynë një orkestrë profesioniste, dhe nuk i lënë këta djemë me dalë në për kafe për ka i zetë të rëdotero. Se jënë kretë kualitat. Do është më gjindë si të mund është Arben. Unë për vete ku pëhek dorë krejtë, veç që të përdej. Jo, jo. Se su një përbaloj mu ato sen, ato përplasje. Nga krejtë se dim qka është mirë dhe që është duhet më konë mirë. Bën hajgore t'i kështoj, jo, jo, su në më përzijet bukosh. Jo, në shqyqyrë në Kongë që s'pona përzijet kërkosh. Po i tash janisin me thonë po. Jo, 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 jo. Aty kemi majtë që ndrim një, do me thonë, disa kolegë tonë, kolegë të mi, që jemi mundu me rujt vlerën, jemi mundu edhe pse. Duash me prek me kohën. Duash me prek me kohën me ecë, për ndryshet kujtojnë si një këngëtare që je kone mirë, po jo aktive. Po, shërret. Realiteti është ty besim. Shumë kibo që je ti me plot kolegët tuja, që jeni yjet pashuar. Ta sheki, mundës ta sheki kohën edhe me zgjellë ka pak. Po. E ki kohën, e ki komoditetin, dash qështë dush, me së shën i pesë, yjin i yjet. Jo, jo, jo. Na kemi... Unë e po flasë me Arbenin, folan përgjithësi. Edhe Arbenin folin përgjithësi në musikantëve. Unë e folan përgjithësi për kolege... Po, po, jo, jo. Unë folan përgjithësi për krejtë kolege të mi. Si kur ata, si kur unë, si kur ti. Do shta se cili ka vendin e vetë, ka mundësit, ka pak mundësi me zgjedhë, ka një privilegjë pak matë madhe, ka një respekt pak matë madhe, po ato dalojnë pak, jo ku me ditë sa. Mirë po, flasë për kohën temë. Për momentin, jam në ashtar një kohë që du me zgjedhë. Si repertuarin, si dasmat, si mramjet. Qa ashtu shërët? Du me zgjedhë se du me rujtë qatë mirën, se njëri ka fundi gjithmonë mashtrohet, kështu që balo ka. Ashtu pra, se mund është me vendos kriterje të rejë, me vendu standart të rejë. Si na, që kemi vendu me oksigen standart të rejë. Sa mirë është me mujtë ka dalje me të mirë mu largu, ka dalë dalje me të mirë, që ato të mirat mos me i prish. Si prishë se ato janë, ato janë përla. Ajo është një aftësi shumë e madhe qdo artistit. Shumë se ka fundi mashtrohet. Po, mashtrohet pak. Hajtë se të bëj. Ajo është shumë e rrezikshme dhe shumë e vështirë me rullë. Po bre, sama, shret, apo ka hajna në estrad? Apo ka hajna kështu që ku del për shemë ti milion në garderobë, se anët ku të këthejesh me smigjet, kolegë? Jo, bre, besim, shujtë për kastotit. Jo, ma repësë. Pse? Kumë pa ondër promë. Kumë pa një ondër mu, që fa ondër a qonë a shasë shekush. Të tua. Kumë pa ondër kështë kështë që për vjetëshin e përbëjshin, dhe më thonë. A së kumë pa mjë? Shka për divre, a kumë... A me shëret që dë është ta, ju bëku ondër bre shëret, është bëdis bënis për ti ka zu këtë ondër a që a kumë pa njetë. Bo, borë, e gara. Shëret. Bëllë kështë që u përlove me Arbenin, tash nuk i bjetë klarinetit këtë. O, sa më pëlqej që e qeli këtë teme dhe këtë mua betë, sinqerisht po kam. Zdia i bjetë klarinetit, tash në kongën me ty. I bjenë, që shë si bjenë. Arbena, dënë mirë a klarinetit, Ljosh? Mos mirë të mbuë. Hajti, hajti, uri, uri, uri. E zbutëm. Po. Ja, Ljoshkën, prit, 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 prit. A që ka ponga? Ponga, ja. Bonja qëtin vetës, knaqu, knaqu dhja, ohde
Arben, faleminderit shumë. Arbeni me këtë interpretim e siguroi një tezgë. Ta janë shok, prandaj duhet të më shfrytëzoj hapësira që më u diskutu drejt për drejt, pa përgatit, pa kurrë. Faleminderit shret që je çështu çështën Gjorgjet. A presim se kena më të shku tash aty. Bama gati mamen kongen Nona e shret e Belulit, se komena fol diçka për këtë kongë. Shret apritet në projekt tash, në duhet me Engjin, me Mahmutin, me... Me Engjin e kemi një kongë, tre, që pritet me dalë tash. Okej, okay. Sukses e shret. A në ka met, a ki marak në isët në i pytje që ku marru më të bojo, thë si zakonisht, në atyre shumë përqë. Ha, se të ka met marak edhe në isën bom jo, një vetë, hajt vetë o marjo. Luli, ku gjoz vetë e shret, kina bu më abet. Cilë lull? Që ka gru, shret e behlull. Shreta, përshkojmë që atje? Po, besim në ka marrë që të bëhë në ujë. Mere, edhe. Asanet kan kalu ti si mbyllë syt për mu. Askush në bot si ti s'duhet qka ndjen zemra me fjallës thuhet. Ushi, shret, pse këtë kongë e kësë gjithë për me mi dëgju këtu? Pse të pëlqen kja kongë, ku prejkë, shka? Pa, ka person ma dashtën se nana. Jo. Nuk ka, për atë arsye dhe kom kënu. Edhe pak më doket që e kom kënu. Oshë ndoshta një tekst që shumë, jo veçon, po shumë njerëz më kanë folë për këtë kongë. Më kanë thonë shumë njerëz, zot me atë kongë sa ku më kaj, dikush nuk e ka nana. Unë e kam, po një ditë nuk e kam asëm. Edhe është teksti. A kujdesesh shumë për nanën, shret? Nashta nuk kujdes na sa duhet më sa kujdes. Meritan, jo, sa meriton, jo kërkosh. Edhe nësret i ka thonë kështu shumë bukur për nanën. Se edhe në kongë e kam, thë ty askush në botë. Edhe kur s'te kam, unë jetoj me ty, ty askush në botë borgjin s'ta ka këthi. Pa. Asnjëherë prindit, nanës borgjin nuk mund është mjerti. Sa e ka prindin, gjdo kush, është pak ma ndryshe edhe me ndonë që ka me pas gjithë. Po, kur vjen një moment që nuk e ki, doke që kur s'e ke pas. Edhe... Unë mundona gjdo herë më konë me ta, gjdo herë më konë gatë saj, një ditë mos me thirë, thotë që një javë s'ki folë, a unë ndështë apë e më nxjesit e në mramje pëse s'kom folë, i do këtë shumë. Ka një herë thamë, ndështë ta nuk më shku me pa shumë se më konë largë e martume, po du je. Atëherë, pak më ndryshë u konë komunikimi. E nona ku jetën? Nona në mushteshtë. Në mushteshtë, a? Po, në mushteshtë, po. E në po du je, pak më largë, një të vogël. Së mësha në shku shpesh, si kur tash. Tash po shkoj bol, po tash është plak. Shola ka jetë, po.
Mos flasun për nanën teme, se cili flet për nanën edhe do nanën e vetë. Qështë të folë? Nanë keqë nuk ka... Bile ku përshkan një papja, falë ka i dërësha, tre, rrë... Së zbohat një obi shërët. Qështë si falë, jo besim. Qështë si falë. Ja, shërët, ja, është kavaler. Gjithë ku shi falë nanës, ashtë ta ka mundësi. Shë amështinë në gjyna, shë apë në dhime, shë fëhin një kredit, mi marja 600 euro kredit. Jo, s'po thamë unë për veti, s'po thamë se nona nuk donë për interes, nona donë që t'ka fmi. Po pra, jashe. Nona nuk donë me fjallë, donë veç me shpirtë dhe me zemë. Jashe, për të ngusht, për të ngusht, si me të mujtë me dash, ne kush që shdo nona ishim bo që rakë nasi popull. Po. A ke që shosh një thanje, që ju të martun të dini, ishala... Isha bol, isha labohet shka po thot gruja, jo shka me non nona. Se nona gjithë... Me antim, para pse mu martuhe, që për të martuhe është me të po nona qashtu. Po pra, nona bandert. Nona gjithë mon me ndon keq. Në atë kuptimin, jo keq, po për frigës. Po, për frigës. Me shkojnë, gjithë mon menja e shkojnë për keq. A gruja shka thot? Gruja, po. A ti bëdha ki i ki thuj komen, a ja thot, e ka thuj kerrin, a ku me dit? Jo, aja thot, sigurisht është medikan, sigurisht... Po, është me nej qik, po dhe kjo ideja është... Tu knaq dikon... Po, a një ona filtet mëse ka thuj gjalli komen, mëse ka thuj sidomos për mu homen... Po, dhe po kanë thonë mësë më gjithë që ka me nonon, apo që ka me ndonë gruja. A po, a? Që ashtu kanë thonë, po, se gruja me nonë gjithë... Gjithë mirë. Në favor të burit. Do më thonë, mashqit s'pe përmenë në Kosovë, që kina më qu protesta në mashqit. Po ti halo s'pe din që gruja po sundon, gjithmon ka sundu dhe ka me sundu. A po? A e din, po gjithmon. A një shumë mirë, unë e këmë thonë, më ngu mu komplet politikin gave, femnave i kështë adhonë. Nështë ta femnat, nuk e dit, ashtë natyre e ka kryu njerëzit, i ka kryu, i ka do punt, i ka do rolet, e se cili. Po se cili burë, pa e marë hendimin e gruës, kur nuk vendosë kur gjo, ato më. Ta kishë shtu leqë. Pa fua. Thot dikush jo se ngu e gruën, po ajo së është e vërtit. Pa ngu pak diqish. Valaj, s'bot ish pa ngu. Para qdo gruje të sukseshme, egziston një burë i sukseshme. Qësh është ajo? Mas qdo burë i të qësh është me se ti pëdit. Ato? Shërët e me lulli që që gjon. Shërët, hajde. Hajde, kemi dhe dy. Kemi më kazu, naj ondër që s'është realizu, se të ka realizu, se nuk i dit, ka një, unë e kom realizu ondër në teme për shemëll. E kom pa denë fond të ondërë, një më qutë njësit, pleosh. A po, a? Po, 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 po. O, mërë besim, që ka shetë... Naj ondër të paralizu, ne? Që ka shetë njëri ondra, ato janë veç ondra. Ma kështë bo këtë pytje, kur jem konë e vogël, ose re, shumë kisha thonë, ashta, naj ondër e kisha cilë. Jem konë shërët, po ti në kërbe kalli, në përmushtisht, ta bëjsh, oj, shërët, hes ta bëj pytje, ti jo si jabë e vogël, shta të djeqë i kipa. Po, po, që ashtu në katun, katun e që to i ka. E dhonë që ashtu e pëkon, unë me tigre pëkon ardhë, s'ku pas kalli e në tigre, ma jegër. Ma ta pas bo që atyre është atë pytje? Që atyre, ma pas bo që atë pytje, sigurisht kisha thonë, ashta, kom një ondër, se zakonisht si fëmi e vogël, kom njës me knu dhe gjithmonë ku me ndu, më bolë një kongtare që më gënë dikosh, e më jetë dikosh, po si si e vogël, ndoshta. Edhe, mendoj që ondra im është realizu. Për mu. Më dhënë si fëmi i kipas ondër këndimin. Si cili fëmi ka diqka, po. Mamot Ferrati kish pas dash më bo futbolist. Jo. Qështu ka thonë? Nëjse, si fëmi ka të besa. A ka thonë qështu, po. Edhe besim, tash, ajo u kry, ondra ime u kry, do me thonë, kam një emën që sa do këndo egzistë. Ja, me së bëmodest, emën superior ki. Dë gjo, po dhe me lypë nëjë ondrë, tash o besimi kemi bo do vjetë, farë ondrë realizohet. Kërë që e shë dhe vishë bu bo ma tëri, që aja, nërë falë. E, tash kina mi lypë dalë, Leonardo DiCaprio në bi pas këto, a, ose... Jo, mbarët ondra qëfarë ka njëri, mbarët... Me di qëfar ondra ka. Për atë arsye është ondër. Nështë ta ndronë diçka që kur s'ka me të realizohet. Për atë arsye s'ku me ndu as njerë. Një ondër që s'realizohet. Një ondër e imja jetës mu ka realizu. Kënga. Kumë pas ka ondër dhe vazhdoj t'jem. Edhe ki knasht për të? Dëshiroj. Të knasht populli me kënga të mija. Edhe... Unë e përbësit që pi transmitojmë na këtë pozitivitet tonin. Po. Dhe i të shikusin e përshpijat kanë panë platë intervista, sigurisht që të në din që je kështu pozitive, kështu që edhe sonë të unë knaqa shumë, mua betë me ty, ne e kështu thut t'i sjemi në televizion. O, falem dirë. Edhe për ka hije me najtë në banaka pishen. Apo mbri ka mirë. Po, se jeni mësu në për autobuza, në për turne, tu pi, kafe, vlasiniri. Pa jemi mësu për besim t'hek dhe gjithë. Për vlasiniri, nëre lulli, në i dit, dil ka feq, knaqesh. Makijato, paguja dhe ati qyqës. A Shërët, një kërkim fali ose falja dikuj një gabim, se edhe kjo është rubrik, ta shkina në shkutin, një pytje fështira tje.
Ose kërkoj dikuj falje që s'po besoj që ki i bo dikuj keq, për me kërku falje. Jo. Ose falja lej gabim që ta ka bo lej kush. Qa dush? Profesorja, kërkim falje me qenë brenda që saj bisede që do të zhvillojmë tash, të shkurt. Gabim i fal dikuj. Nuk ka vlahtje. Me fal dikush gabim, nuk e di. As mendoj që duhet me fal, se s'kam mashtu, do me thonë që do dikush. Ose mi fal unë, ose me fal. Kërkim falje, do me thonë, kërku falje. Me qëllim, asni gjas këmë bo, asni herë. Êshtë ta pa dije, pa qëllim, dikush ka mujtë mu lëndu. Po nuk e di që duhet mi kërku falje. Okej, okay, nëse u lëndu dikush po, nëse u lëndu, pa... po, kërkoj falje, se po, pa qëllim i ki pas. Po, nuk e di, unë nuk e di, nëse... Dishka ma specifike? Diçka ma specifike se këmë cik asë një herë, se jeta jonë e artistit është shumë e fështirë. Shumë është e fështirë. Shumë pak njështë e kuptojnë. U knaqëm ku ke e fështirë. Se, po ti edhe me kalzunë, diçka me dashti nuk po më lerë me kalzunë, me njërë për këte në humorë. Na u knaqëm, ha, ha, hi, hi, ta urej vitin e ri. Jo. Po shërët? Kjo ka të bëj, unë e thashe dhe ma herët, Andrën që tha, unë Andra nuk kam, kam dëshirë si çdo nan, si çdo grua, si që ka dëshira për familje, për fëmijët vet. S'ka njeri që nuk ka dëshira. Mm-hmm. Dëshira sa realizohen, sa s'realizohen, ajo është diçka tjetër. Po ka ka diçka që të jetë marak ndoshta ndajherë. Për një gjë që të ka mbetë marak edhe e ki bë, që s'kthehet asnjëherë. Hajde, shërë. E ka njëherë njeri nuk do të më konë shumë shumë, jo në atë kuptimin shumë i mirë, po për të tjerët me lëndu vetën. Nuk e vlenë gjdo herë. Sa bukur jetë të folë, bre? Hajde shembullin konkret, nuk ja vlenë. Nuk ja vlenë jo. Gjdo herë. Jo. Ne që vishë pak mikrofonin, shërët, pa, po nuk ka, bravo kamera, po shërëti nuk ka nëjë të lashe, kështë. Qa, ashtu, nëjë që vetë, shërët, okej? Okay. Gjdo herë, ndoshta, nuk e vlenë. Unë po e qeki veç një herë, fëmijët e mi ku më lënë gjithmonë vetë. Janë rritë pa mua dhe pa lullin. Se puna jo na e ka lypa shto. Se është dasht me pas eksistencen. Për okay, ndryshe... kuptohet pos. Po, kuptohet. Edhe fëmijët e tonë janë mësu, herë pa neve, herë me neve, herë kanë festu ditë lindje, herë s'kanë festu, do me thonë, nasë kemë qëllu, se punën e kemi ashtu, që ke logarit para një vjetë, ndoshta me pas. Po, këtë faktur në i datë, okej. Okay. është dasht me shku, po. Mirë po, vesh një gjam ka pengu edhe nuk ja fali as një herë vetit për një engjëllushën, kur e ka kryse mi maturën, unë nuk kem konë shpi, edhe për çka kom shku në deti. Po, a? Po. Që atë herë të rëndan në shku me kënua qysh? Jo, jo me kënu, jo. Po në thirën shoqnia. Edhe ju thamë që po shkojmë. Pa e ditë datën kur e ka se mi maturën. Aha. Pa e ditë. Ju kemi thonë aty në që do të vimë. Në ka ardhë marrë, mi thonë, nuk po vinë. A, përshërë. Shumë keqë. Kur si a fali vetit, presa i here. Nuk du me lëndu asë kanë tjetër, po mas po këti vetën. Mas po këti vetën. Po. Këshilë e mirë. Se, bështin që rishë, po ta them një gjë që e kum provu, e kum përjetu. E që shi të folë me shpirtë. Po, jo sinqerisht po ta. Po, po daloj, bre. Edhe, a di që shë mu ka do, kur ku mardhë, edhe i kemi pa fotografitë, që ka shku engjin, mramje, me shoqe, me print. Lulli me shërëtën kërkum. Na, adi që mu ka do, kësi mu kon jetimës me pas as nanën, as babën, edhe thash, o mëj budalic, po pse për një fjallë goje kishu? O mëj budalic, më thëmë, piqë aty të dalë fjallat, ti e budalë, baja konga që në dalë, a? Për zotin, po, s'ki, si që rinjë, po, bravo! Mëj budallit, thash, për një fjallë goje, lëndove vetën të metë marak edhe qiken që nuk i patë print aty. Do po thëmë, mëj budallit, për një fjallë goje, lëndove vetën të metë marak edhe qiken që nuk i patë aty. Po. Që një kongë e re? Jo, jo, aja nuk është kongë. Titullin budallitës. Jo. Artistja jo në madhe Shërët e Beluli. Shërët. Falëndrimi gjithmonë është prezent, sahar që të shah, sahar që të njën e kongë tonën. Po, sonte, vërtet, ke qenë mbi mesatare. Në një bised, jo. Po. E ditë njëfë mirë, sonte, ke qenë transcendentale. I ki po dësene ma ekstra që më pëlqeve shumë. Po, së më ki vetë, as atërë së më ki vetë, ti kisha... Jo, që kam...
Kjo më pëlqej që kjo që konflikti era matosur mes te dhe... Arbenit. Arbenit. Mu më pëlqej shumë ajo pyetje që ma bëni Arbenis. Po, nëse ka shti Valtoni. Arbeni ka shumë drejt, po dhune kam drejt. Unë i pola realitetin që është, edhe pëse s'po më pëlqen mu, kjo është realiteti. Shret, Njel, to ka të pret një prej tri pyetjeve, të vështira, son të me gjithë, sonë probleme kishe shumë të qitë, sonë ty gjithë shkatë vetë shetë qëtu lajmë. Po kemi Njel të pyetje, a t'ja nisim të shkojmë që atje veç i pyetje kemi zgjedhë prej trijave, e ke po emisionin? Haj se ma zi t'i bënë bose që ta shkojmë. Po, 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 mu kishë ardhe në atë mamuti me dalë ma mirë se ti në hartë tëllka, mamuti ka pas pyetje në letë. Po, që s'ka lidhje. Kalzo vetëm. Po, po, ha. Hajde të shkojmë. Hajde. Bend, që asë të diko t'ja nisë, na për njitë e njertë. Hajde. Dukët si ku e kone re me lullin në për, ha? Dyqirë si tu fshepi aty në shpis, në ka dytë, ha? Dyqirë që shtu me lullin? Ja, valla, lullin e këqusha në shkollë, pe dritare, sa e lu i ke futbol, unë e pe shkollë, e këqusha. Po, ha? Qa shtu u konë? Në vitësat? Vitë në gjimnasë. Vitë në gjimnasë, të ranë mamë, më martu. Jo, 5.000, normal, ata vetë nuk bohen. Vitë në gjimnasë, tu spjegu mësusja historikja, mamë të lulli. Shka me bo, bre, vese... I bëshërët artiste e dhe. Që të jenë tri pytje, shërët. Por zdo të që shkallove sonte. A përdo me të vetë qëtash, a mas njënë e s'pi pytjeve. Haj që tash. Jo, mërë shumirë. Shumirë, vala. Mas njëri me Arbenin. Arben? E? Shërët. I ki që të tri pytje. Dush me lezun heshtje, njënën e zgjedhë. Jenë kom të në tu mi botë fështira, qaj kamermani që që përdo me taj me të lëmë, se lëmë të i lezu qaj. Po, se dy mesin gjithmonë sekret, pa i ditë kërkosh. Tri i ki, po më nga vati shka këshë pja që loj, me të qitë pozit pak ma të shtrëngunë, ta shiki i tri. A përshjetë në jesan kamera ja që të e shku zumë në pak. Tretën, a? Tretën e kisha morë. Okej, tretën. Në qitë parën, pse? Su përgjegje, s'ki nevoj me lezu? Po më pëlqen. Ase dyta? Ase dyta, jo. Shpet pëlqen, jo jasë t'i kalëzaj. E treta. Ani, vishki mu përgjegj. Normal. Aspektin profesional. Pet ves, pat kombinimet bukra këto, po, gjithmon ja u lodhen i derë qelë. Ma mirë, kush këndon ma mirë? Motrat Mustafa apo Remzie Asmëni? Osmani. Ha? Bënu gati mu përlama atë qetërën. Jo! Harro duetin! Ose, që të dush? A, këndon, tash, motrat Mustafa kem marrë ndash njënën, ndash Sahidja, ose Safetja, ndash dyat bashkë, motrat Mustafa, apo Remzia. Unë s'kum një halo që kanë thonë bëllbyllat e mushtishtit nuk din me kënum. Unë s'kum një halo. Bëllbyllat e mushtishtit din! Ashtë të vërtit, po kjo tentative thjesht për me mikë pipytjes dështojnë me njëherë. Jo, po do veç me anis me fojtë. Bëllat e mështishtit rofshin. Rofshin. A maj bukër Halili Remzijes, a Lulit. Jo mër Luli. Nërman mër Halili. Halili osa unë jam njën Halil, para me më. Gjena. Emi të pytja, a ma mirë këndojnë motrat Mustafa, po Remzije Osmani. Qështu ishte pytja e zgjeve vetë. Urna, zënjush. Unë nuk isha mujtë një dalu. Bravo, përpërqenë përgjitja, me këtu e kësha mbjull. Jo, kalëzante. Jo, adi pse. Qka ka Remzia nuk kanë motrat, qka kanë motrat nuk ka Remzia. As shako mu në skiti, as... Po normal. Jo. Tonë këtë hëllë të se ki. Po. Ja, ja. Nuk e lo shëretin me më ikpi që se pytje. Jo. A, mam, zane që me martuot Luli. Ka në shëthim darësim, shëretin, këp, Remzien, a motrat Mustafa? O, besim, a dip që është punat e këngëtartë? Hajde.
shamoll ato knojnë mirë të dyjat, edhe motrat, edhe Remzia. Po. Me një rast, nashta me një moment, më pëlqen një kongë e Remzijës shumë. E ka kënu më kërë, e ka interpretu shumë bukë. Po. Me një moment tjetër, më pëlqen një kongë e motra, vjash zakonisht shumë. Po, bravo. Kështu që nuk muj me dalu cëla knojnë ma mirë. Po, mundesh, se si, mundesh. Jo, se si cëla e ka atë specifike në vetë. A, humoristi maj mirë, kush është? A ti përmreni une, i ki, prej Migjes Ram, Fitim Domi, Treshi, Lecici Maqumili, po. Stupca, ta ne të këne, hajtë që është tini me dhe mu, ti nuk thu une. A pëshe që mund është mi dalu? Qa me thonë, që ti je maj mirë, jo, si humoristi? Jo, nuk thu, së s'jam. Po, jo, je edhe ti në venin tonë. Ani, ta shma... Jo... Për du bëtë mashtru ka del dalë. Jo, s'mu... jo, ndëgjove që pak. Unë e thashtë edhe maheret mua abetin kur e bënë. Shretini, ma për lypshë më rejmi, e patar beni! O, te, besem, te kongëtari, është vështirë me dalu, kyk nërë ma mirë se kë. Jo, në di që është tjerë. Jo, nashta t'i shko në i kongëtar, së po thamë, kush, pa morë parasysh. Po janë një kategori, janë një zhanër, kanë dvete në ambëlsin e vetë se cila, edhe nuk muj me thonë, kënon e mëzija ma mirë, apo kënon... Knojnë motrat ma një. A mirë shua se e kemi për qef, a mja... Në valoj tenjë sa barim që to. Po, a? Që të mua bet e kemi. Bukri, cila është ma bukër? Qysh? A, motrat Mustafa, a Remzia? Pa, të tash ju në dy, cëla për to. A ma bukër jetë ti, a Remzia? Remzia. A për rana? Jo, së për rana. E anise ma rajten moshën gjatë djeqara? Ku gjatë, ima me smishto? Ja, ti e ma bukër. Jo. Halilim ka thonë. A po, a? Pa, kum verë. Remzia është e bardhë, është e mirë, si të shkruun e bukur. Si të matë bukur se tu zdi që ka kush? Po thua? Lullim ka thonë. A që e këtyrë? Që shpënzera, tak, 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 tak. Do më thonë, do është të më thonë që motrat Mustafa, po të rëkeq më thonë, këndojnë ma mirë se Remzia. Jo, jo, nuk thash. Do është të më thonë? Jo, zdo është ta me thonë. Ma zdo është të më thonë që... S'po du me thonë se s'po më vjen keq prej asë njënës. S'ka lidhje, se kjo është po... Ani shaj dy, atë në dashma. Jo, nuk pisha jasë një anën, së s'janë përmi sha. S'janë përmi sha. Shret për të nguci, për nashta se ke kuptu pyke, mune kom faj. Se presja o kon këtu, që që shokon të amon pytja, kush këndën më mirë, motrat Mustafa, apo Remzia Osmani? Edhe njëherë pytje, në? Oh, njën, bre. Që kjo është shëriti? O shumë të mira janë, të dyja është janë shumë të mira. Po ta qef mi përvu mës për të qesë njaj pozit, mirë po dhe kjo. Po ato e në të meshme, e dim për cilin e ki menin me thonë, e thonë që pivje keqë. Jo, valla, une me Remzien rrina shta... Ma pa ka ma shumë? Jo, më varët, ajo vjen Prishtinë se ka shpinë, banesa këtu ka, fëmiti ka këtu. Ta komi, me motrat të i vonë e këm pasa fjetën kojshime, njëherë jëmë pa ma shpesh. Si cila ka, si cila shusni e ka dvetën, si cili sen e ka vendin e vetë, kështu që për mu jënë të mira. Edhe si kongëtare, po edhe si ishë si kolege. Mirë, nuk ju shajti, më sotot. Shajti, mirë, shumë bukër, për jënë bodhe diplomate këto kongëtare tona dhe sratës shumë bukër. Se, more besim, pëse për thu diplomate? More vetëm ti mundet ka vëzhet direkt 5 pora si vetë për kakot. Po ti thu, ti nashtë ati e ki mendimin tanë, une nuk muj me thonë një gjatë që sësht. More, për më pëlqen që shpe full ti, që shpe full direkt të më knaqe. Për keshe ku ta dim në atje. Po tash na po bëjmë muabet, a kemi orë me bëmuabet. Po na u knaqe për kajtë. E po une ta, a me të rejtë ju diqka, jo s'po të rejtë, po të ka vëzhet që sësht. Jo, bre vla. Shret. Vësim falem dirit. Të dua shumë. Ishte knasësi që isha me ju. Hitë se kësha zgata, do me në më mahnu dhe një strafë që fare do edhe shkumë. Fare, po do. Ti mi mbyllë me kongë nuk kam a bukër. S'po di për qëfar kongë me të knu, në kam shumë kongë. E di më që ki me miliona? S'po di qëfar kongë me të knu. Që ti sa mirë që mi kujtove kongë në nënës, ato të... Për herë parë, dashtë një fillova. Herë si të vjetër, ose... Jo, dashtë të ma herët me thonë, më kujtu kërë përmendëm kongën e kur të lash Prishtinë studentit, më kujtu dhe treni fundit, po... A, një të strofë, ta. A, bon, jo, së përdu mi mbyllë në kështu, po mirë, po, ma shumë mbyllë me qëta, se shumë bukur, kongë e bukur. Edhe mas shëretit, unë e s'foli, heq, e shijem ma vonë në kuiz. Ah, more treno, o treni fundit, o që kalove ata binar. O sa shqiptaro, i solet vdekur, e sa shqiptaro,
isolet gjallë. Ah, more treno, o treni fundit, o kuru nise, o prej Prishtine. Ah, more treno, o treni vjetër, o amos ishte dhe nana ime. Ishin këto kohë. Këtë jo përfundushër, atë ishin këto kohë edhe përfundum. Nështë për qëtë kohë, dështë me thonë, ishin këto kohë e luftës. Jo, ishte koha e luftës, kur dështë ta shumë njerëz e kujtojnë këto skena me këtë kongë. Po, urojmë që të presim ditë matë mira. Po, shpresojmë. Shre, të falendori shumë, të falja njënës mas pari, lullit, fmive, kolegeve tuaja. Shumë falendit, të them që të ka botë falja. Thash, nërë, du me shpute besimi. Tha po vjen, për sot se di e më këthy prej, keshë në ulqen pak, tha po vjen nesër. Tha që s'po vi nesër, thash se ka me shku të besimi. Të besimi, po, do më lajra, pa, të dashnisë, po. Prej dashnisë, pa, do më lajra. E di, sigurisht që po, unë s'ta kum taku kur, po s'ka që shbukon aja. Ta pala, boni besimi, thash. S'ka që shbukon e keqe kur ti je kësi. Falem deri. Kështu që e t'fale e bënë edhe thjeshtësis, modestis edhe madhështis tone që i kinë skenë. Shumë falem deri. Shërët e Beluli. Falem deri. Falem deri.